Mirë, do të flasim për aeroportin e Kukësit, kur do t'jetë ai funksional, cilat janë procedurat që ndjek një aeroport për të bërë i aksesueshëm nga linjat kombëtare dhe ndërkombëtare. Për këtë do të flasim me Felix Baçin, ekspert i aviacionit civil. Zoti Baçi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një ditë re e bukur sot. Cilat janë procedurat që duhet të ndjek një aeroport për të bërë funksional? Tashmë kjo pyetje është e zauruar përderisa avioni i parë i linjës ajrore Albania Airlines u ul në aeroportin e Kukësit. Po, ka qëndrime të ndryshme. Ministrja thot që duhet të presim certifikimin deri në qershor, drejtori thot që ka përfunduar. Prandaj po ju pyesim teknikisht cilat janë hapat që ndiqen. Ju ndoqa me vëmendje dhe për këtë arsye lejoni që t'ju jap një shpjegim se si qëndrimi i ministres dhe i drejtorit të aeroportit të Kukësit është i njëjtë. Kush është dallimi? Që drejtori i Kukësit deklaroj që aeroporti është i hapur, është i certifikuar nga Autoriteti i Aviacionit Civil, një ekip profesionistësh që nga faza e ndërtimit, certifikimit të gjitha pajisjeve që shërbejnë për të dhënë një fluturim të sigurt në aeroportin e Kukësit. Nuk ka pilot në botë që tulet në një aeroport i cili nuk është nga pikpamja për realizimin të ndërtimit, të pistës, të mjeteve të sigurimit dhe të ofrimit të shërbimeve nëse s'është i sigurt. Zonja ministre theksoi qartë, po këtu është edhe çike mediave dhe interpretimeve që t'jeti aksesueshëm në mënyrë ndërkombëtare, një aeroport duhet të bëhet njoftimi. Do të thënë ndryshimi midis drejtorit të aeroportit dhe ministres është fjala notification. Tash nëse një avion ose një kompani aerore kërkon të fluturojë themi nga Amerika qendrore latine e veriut në aeroportin e Kukësit, ai do kone vetë që të njihet me karakteristikat e këtij aeroporti. Dhe ka organizma ndërkombëtar të cilët i marrin karakteristikat e aeroportit, i përpunojnë dhe i publikojnë nëpër disa libra që një pilot nga Neverland, nga një vend që nuk e di se ku bie Shqipëria, ai është ngjëri të tulet. Kjo periudhë për të njohur të gjithë aktorët që marrin pjesë në transportin aeror është e tillë që përkon me rregulla të përcaktuara që koincidon në datën pak a shumë që përmendi dhe zonja ministër dhe nuk bie ndesh as me deklaratën e Altin Progonati, drejtorit të aeroportit Kukësit. Por kjo është për qëllime sqarimi. Aeroporti është funksional, është i aksesueshëm, është i certifikuar. Aeroporti biles unë desha të shtonja që deri që dje është ndërkombëtarisht i certifikueshëm. Pse është që dje? Avioni ul në Rinas dhe më pas nga Rinas i fluturoi drejt Kukësit. Pra një fluturim i brendshëm. Qofse do më lejosh, se më morën nga goja, dhe unë mund të kem qasje të ndryshme nga kryeministri, nga ministria, nga drejtori në këtë aspekt të tyre. Për mua ishte një gëzim më i madh personal që avioni udhtoi nga Rinasi në Kukës, sesa nga fluturimi nga Londra në Kukës ose nga Londra sepse ne kemi kohë që përveç risisë të aeroportit, fluturimet ndërkombëtare në Shqipëri kanë mbi 30 vjet, por fluturimet kombëtare, gjithnjë në statistika, në intervista që japin specialistë të ndryshëm të fushës, studius, ne i referohemi vetëm viteve të kohës Italisë, 70 vjet më parë. Ka gjë më të bukur se sot u bë dhe një fluturim i brendshëm domestic flight nga Tirana në Kukës. Është një provë që askush s'e ka përmendur, por unë jam shumë i ngazëlluar me këtë fakt që këtu kemi të bëjmë me një sistem që funksionon, tu kemi të bëjmë me një qendër të trafikut ajror në Rinas. Po, unë nuk besoj se shqiptarët janë të interesuar për të fluturuar me avion nga Rinasi në Kukës, ndërkohë që transporti është 2 orë me makinë. Më fal, unë e sqarova, tregoj një koordinim të integruar profesional, thash përveç atyre që është apo s'është që të tregon koha, po tregoj shumë element që në Shqipëri funksionon sistemi aviacionit civil. Kemi koordinim, ju mos shikoni se aviacioni ka vetëm rregulla, çdo gjë ka rregulla dhe ato që ju nuk i shikoni dhe kur ecni nga terminali në avion ka rregulla standarde ndërkombëtare, po që ju nuk ju bëhet me dije. Por që të bëhet një fluturim domestik kërkon një qasje të re dhe kjo tregoj që sistemi funksionon. Trafiku ajror në Rinas me trafikun ajror, kulla e Rinas me kullën e Kukësit, unë po them, kjo është si për ta bërë analogji, se nesër do jetë me Vlorën, do jetë me Sarandën,
diku tjetër ku të ketë aeroport. Tregoj që kemi një sistem solid të aviacionit. Dhe për këtë qytetarët dhe ju duhet shpreh një konfidencë, sepse jemi mësuar çdo herë që vim të huaj. Ne prandaj marrim ekspertët që na sqarojnë se si jemi ekspertë. Shumë mirë, shumë mirë. Edhe unë duhet të them që edhe në procesin e certifikimit të aeroportit Kukësit ne kishim dhe ekspertë të huaj, ekspertë francezë të fushës, të cilët ishin entuziast. Do të thonë entuziast, pra unë vetë kam marrë pjesë në disa faza, jo në të gjitha fazat e certifikimit, kam qenë në fani që po ju zgjas çik pjesëmarrjen time në këtë emision, kam qenë në analogji me mega aeroportin e Stambollit, aeroportin e ri. Dhe kam qenë disa herë skeptik, do arri apo jo të bëhet, se në Stamboll që njëjta gjë, mi për fuqia, potenciali ekonomik i Turqisë nuk mund thosh as krahasohet, dhe dua të përgëzoj me këtë rast se firma ndërtuese, firmat korporata që merret me këto BAMI, SHPK, Engineering Consulting, kanë bërë një punë të përsosur me gjitha standardet jo europiane, standardet botërore të ndërtimit të një aeroporti. Dhe kanë bërë një kod me cilësi dhe pa ta shqytur vonesa që shtym zakonisht në sot me nesër. Kishte një target, kjo data shërbeu edhe mirë, po edhe na vurin pozitat vështira, por puna u bë performanca e të gjitha. Nuk duhet harruar se një pjesë e madhe e aeroportit ishte ndërtuar më herët, që nga 2003-2005, se duket sikur çdo gjë nisi tani. Kam një pyetje, dje diskutohej për një trajektore që ka marrë avioni që kalonte nga Kosova. Është normale, është procedura normale e fluturimit? Ju bëni disa pyetje që do t'i kishe zilit. Pyetje sqaruese në... Jo, janë pyetje që vërtet kërkojnë, sepse do të flasësh për aviacionin flitet gjatë. Po du të them që karakteristika e aviacionit civil është që ka karakter ndërkombëtar. Në rast se në fusha tjera, aspektet tjera ekonomike, të shkëmbimeve ekonomike, diplomatike, politike, shtetet kanë qëndrimet e tyre, aviacioni është një hap para integrimit europian dhe global. Gjithnjëherë në aviacion bëjmë fusha do të merren hapa më para se ç'bën dhe politika dhe diplomacia. Du të them që karakteristikë e transportit aer janë sot unifikimet e hapësirave aerore, marrëveshjet shumë palçe, të cilat unifikojnë rregulla, sepse po si pa të rregullat njësoj si në një shtet, në një tjetër ti nuk mund ta bësh sot. Kemi pandeminë, një shtet e ka bërë, një shtet s'e ka bërë, ti nuk mund të shkëmbesh. Kurse hapësirat aerore janë objekt dhe ne do të shfrytëzojmë shumë mirë dhe kam besimin që Ministria e Transporteve është në një hap para të studimit, të unifikimit të hapësirave aerore rajonale, sepse lejohet, me marrëveshje lejohet, nuk është se shkelet me parimin e sovranitetit, sepse sovraniteti në hapësirat aerore zbehet sa më shumë, ndryshe nga aspektet e tjera. Kështu që është një rast i mirë që ne mund të hapim edhe një hap për unifikim të hapësirës aerore Kosovës, Malizit, Maqedonisë, sepse rriten niveli i shërbimeve dhe ulen kostot. Zoti Baçi, kam dhe një pyetje me qenë se tashmë u mësuam edhe me kontrollorët punën e tyre çfarë bëjnë. Kulla e Kukësit, do ketë kontrollorët e saj apo do operojë me të njëjtit kontrollor si operon kulla në Rinas? Duhet të jenë të certifikuar nga Eurocontrolli, si veprohet? Sigurisht që kulla dhe një kontrollor nuk mund të jetë në punë pa qenë i certifikuar, i licencuar nga organet përkatëse. Për momentin, kontrollorët e kullës në aeroportit Kukësit janë ata që punojnë në aeroportin e Rinasit dhe këtu nuk ka absolutisht asgjë për të vënë re, dhe ndërkohë që kompania e kontrollit me kërkesa që do ketë në rritje të aktivitetit transportit aeror, të ndërtimit të aeroportit tjerë, sigurisht që do marrim masa që të ketë kontrollor sa më shumë, dhe kjo është një gjë e bëshme, thjesht çështje financiare, në mënyrë që të trenosh një kontrollor, por ky nuk është problem. Ky është problemi, domethënë si të thoni ju, një fëmijë sa lind a ditë fugoj. Step by step do vinë gjitha gjërat do bëhen. E rëndësishme është që njerëzit sot kanë nevojë për entuziazëm në këtë kushte të pandemie dhe hapja e një aktiviteti ekonomik, se fundit hapja një aeroporti është e vërtetë është ekonomik. U konsiderua dhe hapje elektorale, kështu që e nxituar.
kush do të ta shfrytëzonte? Ne këtu jemi realistë në Shqipëri, kështu që është puna që do gëzoj njerëz. Edhe një pyetje të fundit, zoti Baçi. Njerëzit janë të interesuar që të bëjnë fluturime më të lira dhe prandaj shihet aeroporti Kukësit ndoshta si një mundësi edhe për fluturime me çmime të lira, se dihet që Shqipëria ka edhe ndër çmimet më të shtrenjta të fluturimeve. Është e mundshme, ka ndonjë pengesë? Shiko, pengesa ligjore për liberalizimin e tregut ajror në Shqipëri nuk ekzistojnë prej vitesh. Nuk do t'i referohem që nga vitin 1993 transporti ajror ka qenë i liberalizuar, se shpesh është thënë që u liberalizoi tani apo pasaj, por nuk ka pas infrastrukturë ku të ekzekutojë ky liberalizim, ka qenë vetëm aeroporti Ringjësit. Tash çështja e operatimeve të operatorëve ajror low cost, siç quhen rëndom, operatori është low cost, por qasja që bën aeroporti Kukësit, duke ditur, duke studiuar, analizuar të gjithë kontributorët që ta bëjnë që ky aeroport, se aeroporti është një input dhe output, dhe pronarët e aeroportit në fund ditës do dalin me fitim, atëherë se si do dalin me fitim, do ofroj operator ajror të nivelit themi Lufthansa që janë të shtrenjtë dhe kërkojnë shërbime ekstra, apo do qasi operatorët low cost. Praktika ka treguar që këto aeroport dytësor në momentin, se aeroporti Kukësit mund të ketë një bund dhe mund të ketë një zhvillim tjetër, po sot për sot qasja më adekuate është të afrojë operatorët ajror low cost. Është e kuptueshme, ata kërkojnë shërbime të sigurta, po me nivel të ulët, domethënë performance në kuptimin e stafit, kostos, më shumë se sa të sigurisë fluturimin. Kështu që është logjike që operatorët low cost të jenë ata përdorësit e aeroportit, se aeroporti shet shërbime. Këto shërbime i ble kompania ajrore bën llogarinë e vet, aeroporti bën llogarinë e vet dhe logjike, duke bërë dhe analiza krahasimore me zonën e rajonit të Europës, më shumë mundësi ka që operator low cost, përveç operatorëve charter apo General Aviation, mund të ketë fluturime ad hoc e tjera, por kjo do të jetë baza sipas mendimit. Por çdo gjë mund të ndryshojë, kërkesë ofertës. Sigurisht, faleminderit shumë që ishit sot me ne dhe për sqarimet që dhat. Faleminderit dhe juve gjithnjë në dispozicion.